Mirënjohje Durrësit për bojkotin, i cili është mesazhi më i qartë i kësaj dite drejtuar qeverisë. Këtë deklaroi kreu i Demokratëve Durrësak nga Selia Blu në një dalje përpara gazetarëve. Jam këtu para jush për të shprehur vlerësim dhe mirënjohje për qytetarët Durrësak për bojkotin masiv që po i bëjnë regjimit. Ky qytet për 50 vite me indiferentizmin e vet i ka dhënë një mesazh shumë të qartë diktaturës. Edhe sot ky qytet po dëshmon me bojkotin braktisjen që po i bën regjimit se i riu Durrësak, infermieri Durrësak, arsimtari Durrësak, biznesi i vogël, pensionisti, i papuni, po dëshmojnë se nuk pranojnë të drejtohen, nuk pranojnë të komandohen, nuk pranojnë të shfrytëzohen nga bandat. Unë shpreh mirënjohje për punonjësit e shërbimit civil, arsimtarët dhe infermierët, për kurajën e madhe që kanë për të dëshmuar para bashkëguesve të Odirit për presionin që po i bëhet. Referuar të dhënave të Partisë Demokratike Durrës deri në orën 12:30, pjesëmarrja në rang qarku është 7%. Numri i njëjtë të djathtëve në qytetin bregdetar ka saksuar për çdo KZZ në Durrës numrin dhe përqindjen e votuesve. Ne jemi prezent në çdo qendër votimi. Evidentojmë dhe regjistrojmë gjithçka. Kështu kam kënaqësinë t'ju informoj që deri në orën 12:30 pjesëmarrja ka qenë si më poshtë. KZZ-ja numër 21, 4316 votues, 5.7%. KZZ-ja numër 22, 4453 votues, 7.1%. KZZ-ja numër 23, 5630 votues, 9.5%. Dhe KZZ-ja numër 24, 4762 votues, 4%. Njëherësh, ai ka dërguar një mesazh të qartë uniformave blu që të qëndrojnë larg këtij procesi. Njëkohësisht, i çoi një mesazh shumë të qartë policisë qytetit të bëj kujdes mos të shkeli ligjin. Rasti më i fundit që është i regjistruar në video është polici Artan Veli, i cili në qendrën 1476 ka shkuar aty dhe pas një shkak është bërë palë me regjimin. Partia Demokratike Durrës do të monitorojë të gjithë procesin me përfaqësuesit e saj pranë çdo qendre votimi.